lidhjet e zyrtarëve me importuesit e mishit, nga dokumentet e siguruara nga Veting, e ekziston një listë gjatë e personave të përfshirë në kontrabandën e baktive në qarkun e Korçës, por asnjërit prej subjekteve nuk i është hequr licenca importit të kafshëve të gjalla. Nga burime konfidenciale, Veting ka zbuluar se drejtori i përgjithshëm i autoritetit kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve, Ronan Meçaj, ka lidhje shoqërore me Petro Shukullin, një nga personat që ka thyer karantinën e kafshëve të importuara nga Greqia. Në foton ekskluzive që zotron Veting, gjendet drejtori i AKVMB-s, Rolandi Meçaj, duke drekuar me disa persona, ku midis tyre gjendet biznesmeni Petro Shukulli, një nga blegtorët që ka marrë subvencione nga shteti për krerët e baktive. Por Petro Shukulli është gjobitur nga shërbimi veterinar Korç për thyerjen e karantinës së kafshëve të gjalla, por deri më sot nuk ka patur probleme nga AKVMB-ja, pasi dyshohet se mbrohet në mënyrë të drejtë për drejtë nga Roland Meçaj. Kafshët të cilët lëvizin nga një vend në një vend tjetër, apo vinë nga vendet ndryshme, duhet vendosen në karantinë. Dhe karantina duhet të jetë pranë pikave të hyrjes së këtyre kafshëve, ose mund të jetë stalla ose ambienti që importon, që blen këto kafshë. Kafshët duhet, sipas ligjit, duhet të lëvizin me certifikat veterinare, sepse kjo certifikat veterinare provon statusin shëndetësor të këtyre kafshëve. Nga dokumentet zyrtare, rezulton se më 1 maj 2024, Petro Shukulli ka importuar 20 krerë baktish nga Greqia në pikën doganore të Kakavijës nga personi Golias Qarisis me adres Faskomilia, Thesprotias. Pas importit, këto bakti janë vendosur në karantinë si pas ligjeve në fuqi, me afat 21 dit. Por në 11 maj 2024, Petro Shukulli ka thyr karantinën në fshatin Shamol, në Bulgarec, ku kompanija e tij AFA SHPK është gjobitur me 25.000 lek, ose 250 euro, nga inspektori Demirali Latollari. Si pas korespondencës me ish drejtorin Ozuni, për Veting, ky fundit deklaron se Petro Shukulli është një ndër subjektet që është i përfshirë në kontrabandën e gjellëve dhe baktive të imta. Në listën e personave të përfshirë në këtë aktivitet të paligjshëm, gjenden edhe Maxi Malo, Aleksandr Limka, Olsi Limka e shumë persona të tjerë që janë gjobitur. Megjithatë, nga lista e gjatë e personave të gjobitur, 9 persona janë referuar prokurorisë së Korçës dhe nga zyra e AKVMB-s për rajonin e Elbasanit janë vendosur 15 gjoba ndaj personave apo kompanive të ndryshme. Presionet dhe shkarkimet për shkak të kontrabandës. Ndalimi dhe gjobitja e kompanive apo personave që kanë importuar nga Greqia gjellë që rezultojnë me sëmundje infektive, si bruceloza, ka prekur interesat e personave që kanë lidhje me pushtetin, duke sjell përplasje dhe shkarkime në drejtorinë rajonale të shërbimit të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve në Elbasan. Burimi i përplasjeve me diskreut aktual të AKVMB-s, Roland Meçaj, dhe ish drejtorit të komanduar, Fatmir Ozuni, duket se e ka zanafillën nga urdhri i nxjerrë nga ky fundit. Më 7 maj 2024, me anë të shkresës me numër protokolli 287, Ozuni ka urdhëruar subjektet që merren me mbarshtimin dhe importin e kafshëve të gjalla, Anesti Jauplari, AFA SHPK, në pronësi të Petro Shukullit, Aleksandr Limka, Florenc Hoxha, Tona SHPK, Tola S, Luka Luis, John Chi Farm dhe Muharrem Hoxha që të krijojnë kapacitetet e stallave për karantinimin e kafshëve, të mos përdorin stalla që nuk janë të licencuara dhe të mos importojnë bakti për te i kapaciteteve që ato zotrojnë. Në të kundërt, do të merren masa administrative. Është kjo listë ku gjenden personat me lidhje me pushtetin, persona që kanë thyer karantinën, të cilët kanë importuar kafshë infektuara me bruceloz nga Greqia, në ndyshimin me anë të certifikatëve falso greke, e cila ka sjell përplasje në ish drejtorit Ozuni me drejtorin e përgjithshëm Meçaj. Pas dy urdhrave verbal nga drejtori i përgjithshëm i AKVMB-s, Roland Meçaj, për të shkarkuar veterinerin Baki Myrtollari, ish drejtuesi i komanduar Ozuni nuk ka pranuar të shkarkoj Myrtollarin që ka goditur kontrabandistët, por e ka transferuar në një njësi tjetër.
Në 10 qershor 2024, Meça i ka urdhëruar lirimin nga detyrat Ozunit, i cili aktualisht është përgjegjës sektori për shërbimin veterinar në Elbasan. Ish drejtori Ozuni ka tentuar të fillojë ndërtimin e objekteve për karantinim, të cilat sigurojnë shëndetin e baktive vendase, duke u bërë pararoje shëndetit të njeriut. Nga kërkimet e Veting në bazë të ligjit për shërbimin veterinar, numër 10465, datë 29/9/2011, i ndryshuar, duhet ekzistoj një qendër karantinore shtetërore, por që aktualisht nuk ekziston. Edhe pse Ozuni ka shpëtuar momentalisht nga shkarkimi, por Veting, veterineri Myrtullari, deklaron se në 20 qershor 2024, ditën që është arritur në Tiranë, nga presidenti i urdhërit të mjekut veterinar, Ervin Resuli, për të dhënë dëshmi për ngjarjet në Korçë, pohon se në Korçë është mbajtur proces verbal, nën pretekstin se ai është larguar nga puna për t'i bërë presion. Madje personat e lidhur me pushtetin kanë kërcënuar veterinerin Myrtullari për shkak të bllokimit të kafshëve të importit të pamatrikuluara. Datën 11 maj, un kap 88 krejer lop këtu, mbas 2 ditëve një kamion me qingja rruza në mes qytetit Bilishtit, të pa certifikuara pa matrikuj, dhe pronari i këtij kamioni pretendon që i ka Spartak Meraku, një biznesmen, dhe ky, domethënë mbas 2 orëve ky më kërcen në mes qytetit. Piks, mbas kërcënimit mua ka erdhur urdhri shkarkimit. Rasti i fundit i cili është marrë nga prokuroria e Korçës lidhet me importin e 78 krerëve gjell, të sjella nga Greqia nëpërmjet Maximalos, të cilat janë evidentuar nga policia e shtetit në bashkëpunim me zyrën e veterinarisë publike. Më 11 maj 2024, fillimisht Maximalo është ndaluar dhe është gjobitur në zonën e Kabashit, Kolonjë, nga inspektorët e AKVMB-s për qarkun e Korçës, pasi ishin të pamatrikuluara dhe janë zbuluar në zonën e Gjelbër, në Gramozë.